Ma mirë m'u marrë me bujqësi e me çka të munësh këtu se me lëshu venin tan e me shku në vend të huj. Se gjumi nuk mun e bo gjumë, ondrrën nuk mun e sheh ondërr, pi kom dhe nja tri, katër lopë i kom mbrana në shtallë, E kom nja dy 13 edha edhe nja 10 copa dhi. Në Prishtinë? Në Prishtinë hala plo, hala plokun e kom Po më nimon, 76 i ka e, 78 i kam unë, pështym te ku ka thonë perenia. Do me thonë, e ke lshu katunin edhe je ardhë në sheher, m'u marrë me bujqësi. Po jom marrë gjithmonë me bujqësi, edhe nuk kom mujtë me nejtë tu pa ty. Bac këtu the, këtu jena... Lagja e spitalit e rrugë. Rruga, rruga Malush Kosova vje qëtu. Do me këtu jena në lagje të spitalit. Lagje e spitalit jemi. 3.000 euro ke marrë ku dush, tash as 10.000 s'un e merr se shkoki banesa. Në veç tokë paske dikun nja 70.000 euro, a? Po qaty dikun po. Që ku në ora sa e banesat, edhe këtu ajo pjesa krejt është edhe unë për banesa qaty. Këtu për pjesë ka unë për banesa krejt teri ka. Po mujnë me orë për shembull 2 orë një banesë. Për çika të reja kur ma zor të konë. Pritet m'u bo Prishtinë, na këtu jetojmë që nja 25 vjet. Ma... Qysh po ec puna? Puna po shkon, po shkon ka pak që me bo. Po të shohëm veç nja 100 metra larg banesave, edhe po të shohëm tu i ru dhitë. Po, qështu i dorja po duhet, penzioner, u dolë penzion kur dash, penzin mos mujsh me shfrytzu diçka që shtë shfrytzu, mos mujsh shtri u rre. Po po bre bac po na jena mësu bujq e sene me po në katun, jo në sheher. E këtu momentalisht jena në Prishtinë. Është, është një farë Prishtinë, pritet m'u bo Prishtinë, njëherë është kjo lagje në periferi të Prishtinës, na këtu jetojmë që nja 25 vjet Mas lufte jemi ardhë këtu. Trëdhe kemi pasë edhe kemi maru një shpi këtu. I moj edhe të lopë, i kom dhe nja tri, katër lopë i kom mbrana në shtallë. E kinja, të kësi Këta, këta i kom nja 2-13 edha, edhe nja 10 copa dhi. 13 era, 13 edha edhe 10 po, copa dhi, po bojnë 23, edhe 4 lopë. Po, se këtu e në tonë farë ka pëshe edhe edha të vogël janë. Po bojnë 27, 27 krerë i paske ti me Po, po, me po, lopë po, edhe me po, po, i mojmë që aty Në Prishtinë? Në Prishtinë, hala plo, hala plokun e kom po më nimon. A plokën e ki gjallë, a? Po, 76 i ka e, 78 i kam unë. Mashallah i koftë. Mashallah paç, qështu pështym te ku ka thonë perenia. Ja, mos e i forë, oke. Djem a ki? Po, një djali e kam. Këtu a jashtë? Këtu është djali. Ai ka tre fëmijë, dy vajza i ka të martuar dhe një djalë. Ai me çka mirret? Ai është punon sigurim në Dardani punon, është invalid i luftës. Ah, invalid i luftës. Po, e merr nga penzia aty. Punon ka pak. Është po, po, i dorë po bombe. Bac, a është punë që ja vlen m'u marrë te na? Me bagëti? Po. Ka përfitime me konë në fshat. Man ma shumë, i man ma, ma pak harxhime, sa atje bon ushqimin tonë, o kullosa gjon e gat, këtu ushqimin nuk veç duhet me ble këtu se të aty këtu s'kemi që punojmë, a e kemi lonë katun. S'ka kush, djali invalid u plaku në luftë, unë u plak aty kemi një 50 hektar tokë, e kemi dhe mal atje, e kemi lonë qashtu krejt shkret. Ku e keni lënë? Në Zllosh jemi në farë. Në Zllosh. Po. Do me thonë e kanë lshu katunin edhe je ardhë në sheher, m'u marrë me bujqësi. Jemi ardhë qëtu se hu jom marrë gjithmonë me bujqësi edhe nuk kom mujt me nejt tu pa ty. Se atje na kolli lufta neve, rrash me tykë na boni, s'na la gjo t'gjallë. Djali u plagu, do vllazni, i kam katër vllazni, ata e kënë rëndë për, dënë jashtë. Unë e erdha qëtu vendos edhe hala qëtu pështy edhe pak. Bac këtu the, këtu jena e Rrok Hajvalia, po? Jo, lagja e spitalit e rrugë. Rruga, rruga Malush Kosova vje qëtu. Domethënë këtu jena në lagje të spitalit. Lagja e spitalit jemi. Toka shkon shtrejt këtu? Këtu toka deri vonë nuk u shku shtrejt, tash shkon shtrejt këtu. Sa u shku ma herët me sa? Po vallai 3000 euro ke marr ku dush, tash as 10000 s'un e merr se shkoki banesa për shembull. Sa u shkon ori tash? Nër 10000 s'un e merr. Nër 10000 euro, po. Ma shumë di sa u shku? Këtu ma nalt s'u shkue, se ka ven malor, ka kënera këtë molin, veni shpaton sene, qaty është hesabi, qaty se qysh t'jenë veni, është, është çmimi. Do me thonë lagjet spitale, sa orë i ki tokë këtu? I kom një 7. 7? Po. Në veç tokë pas këtë dikon një 70.000 euro, a? Po që aty dikun po. Po, po i kemi. A banesat a ju kanë ardhë? Banesat janë orë, që ku në ora sa e banesat, edhe këtu ajo pjesa krejt është dhonë për banesa që aty. Që kjo është fote, e vëshe? Kjo e kanë dhonë për banesa këta. Këtu për pjesa kanë dhonë për banesa krejt teri ka. Po. Krejt, veç që kjo gryka ju në qëtu umet, shkoki i tele, asë rrymë që tensione në olë ku këtu, Po. aty tensionet veç tre vena ka lënë këtu, për që tha nuk lejohet me maru banesë për fundit. E tash, qysh po jet puna ju si, si, si banor këtu? Jet puna jonë kështu. Marojnë banesat kësaj dhe rrethit, kur marojnë banesa këto shfrytëzojnë për një farë porku, a një farë diçka bujnë ata, qështu na ka thonë Po, ata. ju, e juve a ju kanë taku, a ju kanë ro banesa heqa? J- E këshyrëm, e këshyrëm, ata ka thonë që e këshyrëm, pa, pa banesa nuk... Para përsërisht sa banesa mu një Po, bindë? po mujnë me orë për shembull dy orë një banesë, se ma shumë nuk vje këtu. Po. Se on, n- nuk është e shfrytëzuar për banesë, kjo masi s'guxo me ndërtuar. E, bas puna me bujqësi, sa ka pare, sa ka torna, fitim. Bujqësia me kon me një, me nimu qeveria, nimon qeveria, po shumë nuk nimon, pak. Me nimu qeveria ja del. Mos, në, mos me nimu qeveria nuk ja del. Punon, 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 që aty rrafsh apet, që aty barabar del. Po kanë thonë më shmit, puna e punëtorit që punot të kënë këtë sanë, mos e llogarit se s'bohet hesop, po pa punu si qora, një vete. Na, i kena bo do story me fermerë edhe për na thojnë për fitojnë aka 7.000, 10.000 euro në mujt. Po ku shko tokë shumë, i ka 10-15 hektar tokë, ai fiton. Në mujt nuk besoj që i fiton, po për shembull edhe mjell tokën, gron ja misër e shat e mjell, kur del mas më omi, llogaritet çka ka fituar. Fiks. Po shumë me fitu s'fiton, po i dorë po më bo. Për, e, për qika treja, çfarë menimi ki? Për qika treja, kur ma zërë të konë. Pse po thon? Se kur u konë ajo koha më shme që u konë me mësit një me ato sene, s'u konë mirë, po u konë u konë vend, e ka vendos, u vendos ajo punës të bon më kërë. Tash ka lënë, ka lënë, ka lënë, për, për pak prishën. Ka lënë 2-3 vjet për pak prishën. Ajo vojzë i hup ai rregull i vet që e ka pas, më nuk mund të më rahatu ajo që do të kurrë. Menimi jam është Po. se po kemi vojzat zyvet, janë shkollune, janë ndershme sa dush, po pak nuk i ruajnë. Moshujt nuk janë të ruajnë vojzat, tash drejt me fol. Se munole me munis veç pe veti. Shembull motra ose vojza ime. Mu ma bo diku sherrin, nuk bën, po as une, as ai që e ka motër nuk bëja bo tjetër kujna. Po duhet me vendos, e vendos, u vendos ajo e përjetshme. Se me lut me kështu, Pas faleminderit shumë. Nuk- E, edhe një fjalë për fund për krejt ata të ri që janë qytet edhe s'dojnë më marrë me bujqësi. qyre, menimi jam. Ma mirë mur me bujqësi e me çka të mundësh këtu, se me lëshu vendin tënd e me shku në vend të huaj. Se gjumi nuk mund e bo gjumë, onrë nuk mund e shë onrë, edhe nuk mund më rahatu kurrë. Është puna, të shkon, punon të se arro këtu, po fëmijët e tu. Ata shkojnë, shkollohen atje, e morën atë mentalitetin atje dhe më për Kosovë, bo vaki dhe nuk blen njeh Kosovën. Se Kosovën të revo nuk e ka ditë kush jo, kur kush, te te që janë 20-30 vjet, e, e knena kanë morë vesh kush o Kosova dhe kanë një shtetet e uja që se ka ditë ku ka Kosovë. Inshallah bëhet mirë. Faleminderit bash shumë. Nera të rritë edhe ty, faleminderit edhe kalushi mirë.